Mëngjesin e sotëm u raportua se këmësori që u godit dje nga një vetur në rrugën dëshmorët e kombit në Prishtin, s'ka arritur që t'i përballoj plagët e marra dhe ka ndruar jetë në spital. Tragedia u thellua mëtej në familjen Govori pasi pas vdekjes së 63-vjeçarit Enver Govori, ka ndruar jetë edhe nëna e tij Nazife Govori. Sinjali mëson se familjarët dhe të afërmit janë mbledhur në varrezat e qytetit në Arbri për t'u dhënë lamtumirën e fundit të dy të ndjerëve. Ndërkohë shoferi që dyshohet se shkaktoi aksidentin Bashkim Zeneli, tashmë është arrestuar dhe me vendim të prokurorit, është dërguar në mbajtje.